Temperaturat ende të ngrota të këtij shtatori vazhdojnë të mbajnë të mbërthyer pas plazhit qytetare të Durrësit. Pas sezonit tradicional veror, ku plazhet mbipopullohen nga pushuesit, qytetarët e Durrësit janë ata që shihen më së shumti pranë detit, veçanërisht gjatë fundjavave në muajin shtator, për të lexuar në relaks të plot, për të ushtruar ecje apo ushtrime fizike, për të kaluar kohën mes familjarëve dhe miqve, kështu kalohet një ditë pushimi në plazhin e Curilave. Të shumt janë ata që preferojnë të shijojnë një kafe mes miq, ndërkohë që nuk mungojnë dhe qytetarët që bëjnë banjo dielli apo lahen në det, pikërisht sepse koha nuk është e nxehtë, por e ngrohtë. Qytetarët e konsiderojnë këtë si kohë ideale, sepse jo vetëm ka më pak njerëz se gjatë sezonit turistik, por se dielli dhe uji janë shumë të mira në këtë periudhë. Kjo është koha më e bukur për plazhin. Po. Sepse kur është korriku gusht, është vap shumë, temperatura 40. Tash është koha më mirë, 27, 26 gradë, ke qef më lada, ujti është i ngrohtë. Kjo kohë shumë e mirë, e freskët, pra knaqesh, futesh në ujë del, knajsi. Duke shijuar plazhin në shtator, dursakët shprehen se vazhdojnë të mbajnë gjallë traditën për të shijuar sa mundin detin dhe rërën. Ne e kalojmë gjithmonë, dhe shkojmë shumë në ndorë. Unë jam 66 vjeç. Po, kam gjithë jetën që lam det. Qysh kalamo, kam qenë notar. Pra, kjo kohë spektakolare. Të freskon, të qetson, të kthjellon letrut. Kapito?